telefonat, urdhëro policia. Çdo ditë në sallën operative të rajonit të policisë së qarkut të Durrësit, pritet nga efektivat një numër i lartë denoncimesh për probleme të ndryshme. Një pjesë e këtyre telefonatave kanë si shkak dhunën në familje. Në momentin e parë kur punonjësit e sallës operative të policisë marrin denoncimet, kërkojnë adresën e saktë të telefonuesit, paraqiten në vendngjarje dhe bën shoqërimin e dhunuesit në komisariat. E ndërsa viktima e dhunës i nënshtrohet ekzaminimit spitalor, nëse ka nevojë dhe i ofrohet ndihma e parë psikologjike. Ka raste për dhunë në familje, të cilat kohët e fundit i përkushtohet një vëmendje shumë e madhe. Çojmë më njëherë shërbimet më të afërt që kemi aty. Bëjmë shoqërimin dhe pasi bëhet shoqërim, vjen në polici, pala e dëmtuar bën denoncimin përkatës dhe dokumentacioni referohet pasaj në gjykatë për urdhën mbrojtje dhe veprimet të mëtejshme. Urdhën policia të mëtejshme? Pikërisht dje kemi pasur dy telefonatat të tila, për cilat janë borë veprimet procedurale dhe dokumentacioni është dërguar për në gjykatë. Denoncimet e grave vinë kryesisht për shkak se bashkëshorti në gjendje të dehur ushtron dhunë fizike ose psikologjike ndaj tyre, sqaron për Radio Televizionin Adrianet, specialisti drejtorisë së sallës operative në Durrës, Sokol Vatnikaj. Shqetësuese është personat krye familjar që përdorin alkoolin në masat të tepruara dhe si pasojë e përdorimit në masë të madhe të alkoolit, kuptohet, lindin dhe këto lloj debatesh, ushtrohet dhe dhunë, qoftë fizike, qoftë psikologjike. Rastet e dhunës në familje kanë ardhur duke u rritur nga viti në vit. Në vitin 2011 ka patur 276 raste të dhunës në familje, ndërsa në vitin 2012 ka patur një rritje të shifrave me 66 raste duke shënuar 342 raste në total, nga të cilat 266 gra të dhunuara kanë bërë kërkesë për urdhër mbrojtjeje. 76 janë proceduar për ndjekje penale dhe në një rast një grua ka humbur jetën si pasojë e dhunës së ushtruar nga bashkëshorti i saj.